pasi i cilësoj të me thunë dy gocat, i Jumin dhe Albionin, dhe i thash në dërmjet këtyne dyjave, insistoj që mos ta tregonte dhe në fund fare pasaj i thash që me qenë se Albiona ndodhet në Gjilan dhe Jumin i Itali i thash cilën tha Albionin. E në fund fare ishtë piksu dhe me thunë. Jo, thash Gjilan i ma ofër për fërësaj se sa Italia, së bisë në duke qëtë në Itali, po, vish thash Gjilan i ma ofër. A moj edhon artisa me dhoni mendim? Vesh, normal kisha dëshiru që mos me subjektivizu kërkush këtu prej banorve, është mendimi jemi, është qëndrimi jemi. Albiona pëlqimin e vërtet e ka për Kenin e jo për Kastriotin. Okej. Edhe Kastrioti është një super djalë, është i mrekullueshëm edhe në komunikim, edhe në respekt, edhe në krejta pikpamje, do të thonë kalojmë jashtëzakonisht mirë, po kjo e ka deklaruar edhe vetë Ardisa që më shumë e ka për pjesën e rrjeteve sociale, virale, do të thonë se nuk është se ka një farë simpatie këto të veçantë për dikonin. Po thuaj që të bëvë vetë vëmendje mediatike. Të pakten edhe vetë Ardisa e ka deklaru me neve kur imi kënë bashkë. Ardisa, hajde Albion. Unë e thash edhe një hera petë për thëmë, kur unë e kom pëlqim për dikon e deklaroj e provë vetë se së më vinë me folti si avukat më rëjtësia me. Po ti ka këndonë po unë se kushtë ka thonë? Edhe ti më ke thonë që kom... Jo, për se unë asë njëherë s'ta kom thonë ty kom pëlqim për dikon këtu. Mos fëllti në amën të. Nëse unë e deklaroj që kom pëlqim për dikon këtu, unë e thonë për para krejtve. Se krejna edhe ashtu për akit kamerëm. Nëse regjia, diku në ka kopë që unë të kom thonë ty kom pëlqim për Kenin, për Kastriotin, për Pupën, nëse për dikon e ta qesin. Po asë njëherë goja jam s'ka thonë që kom pëlqim për dikon. Kjo është vesh menimi joti. Edhe ti s'mun është me thonë Albiona ka pëlqim, po mund me thonë unë e menoj që Albiona ka pëlqim. Se kur ka Albiona pëlqim e shprej vetë. Nuk ta leren as ty as kërkujna tjetër me folë namën të Albionës, a jenë të kjartë? Ndojko. Oke. Kene, të pamë pak si të dëshprum. Ja, më i dëshprum nuk jam. Pak të mërzitur, ose veç je i heshtur sonte, nuk pedi. Ja, fjeshtë kom emocion, në përsa i për këtë prajmi. Qëfar emocione? Përsa, fjeshtë emocion në se jemi në prajmi. Oke. Jemi persona VIP, s'kena dalë shpesh televizor. Po ju jeni në shpit juj. Tani, përsa i për këtë qështjes Kastriotit, ka që është djali mirë, i respektushëm, po përsa i përket lojës, mendoj se po bërë një lejë shumë të dështuar, duke qenë se ka eksperiencë nga një format dashurie, mendoj që a i po të tenton të me dojë mos të kryej një lidhe këtu me këtë do nga vajzat. Filli mirë si që pam kishte përqim për Shiren, e pa që Shira si avari shumë i odhisit nga Juvi, ka Juvi e pa qikësi më të vështirë se është edhe dhe presorin sunë.